Përshëndetje Vladimir Kosuri, sot është data 30 shtator 2020. Në këto 3 ditë, pra sot data 30 shtator, nesër 1 tetor dhe 2 tetor, duhet bëj 3 video kushtuar çështjes së Majdanit, e cila është rikthyer përsëri, sepse pas nesër është seanca gjyqësore ku Izet Haxhia, një prej të dënuarve për çështjen, pra për vrasjen e Majdanit, ka kërkuar rihapjen e procesit dhe është aprovuar, pra është pranuar rihapja e procesit. Izet Haxhia akuzohet si personi që e ka nxjerrë në prit Azej Majdarin, i cili u ekzekutua në 12 shtator të vitit 1998. Po ju lexoj një shprehje para se të filloj videon, më pëlqen më thotë disa shprehje. Në romanin e George Orwell dhe në filmin që shoqëron këtë roman, që bazohet te ky roman Fattoria degli animali, thuhet italisht apo Ferma e kafshëve, ku thuhet në italisht: "Per ogni chicco che vi dà il signor Johnson ne tiene sei per sé. Quando il raccolto gli apparterrà, ogni animale lavorerà per tre." E për kthyer në Shqip, për çdo kokrë gruri që sinjor Johnson ju jep, mban 6 kokra për veten e tij. Kur gjithë pasuria do t'i përkas, çdo kafsh do të punoj sa për tre të tjera. Pra, kjo për të kuptuar me një fjalë që për të diskutuar dhe për çështjen e Azem Majdarit, ne duhet të nisemi nga, si thua, nga baza e atyre që përcaktojnë proceset. Baza është ajo ekonomike, financiare, e cila prish ekuilibrat, dhe prish ekuilibrat shkakton ngjarje ekstreme të vrasjeve, të eliminimeve e të tjera. Pra, në këtë pikë vështrimi, pra duhet të shohim se çfarë do të ndodhi pas nesër në gjyqin që do të rihapet për Izet Haxhie, pra e kërkuar nga Izet Haxhie për vrasjen e Azem Majdarit. Këto ditë janë bërë disa emisione në televizione me të ftuar të ndryshëm, të cilët natyrisht diskutojnë për atë që i quajmë vrasje shekut, pra për vrasjen e Azem Majdarit. Por natyrisht janë që të gjithë të njanshëm. Janë që të gjithë të njanshëm. Pse janë të njanshëm? Sepse të gjithë këta që diskutojnë i përkasin kastave të këtij pushteti aktual që dominon, kasta të cilat kanë një financiator të përbashkët. Përse kjo? Sepse spostohet gjithçka në atë kontradiktën e brendshme. Pra, domethënë paraqitet në fillim vrasja e Majdanit është paraqitur si një vrasje thjesht për hakmarrje, pra i kanë zvogëluar. Më pas përpiqet ta diskutojnë për çështje një vrasje politike, por që intereson thjesht asaj luftës brendshme për të ruajtur koltukët, por nuk hapet asnjë lloj hipoteze që gjithë njerëzit shqiptarë, pra që punojnë, që janë shërbëtorë, si thuaç, të këtij sistemi të inkuadruar në parlament apo në qeveri apo në pushtetet mediatike, kanë të vërtetë të njëjtin burim komande. Domethënë kjo nuk diskutohet, sepse këta që diskutojnë natyrisht paguhen prej atij burimi nga vjen komanda. Pra, në një rast se investigatorëve ju thuhet do diskutoni për vrasjen e Azim Ajdarit, por do ta trajtoni thjesht si një grindje midis Sali Berishës dhe Fatos Nanës për të zënë koltukun e njëri tjetrit, kjo merr një drejtim të caktuar. Në rast se ju thuhet do diskutoni vrasjen e Azim Ajdarit, por pa prekur Sali Berishën, jepet ky urdhër, merr një drejtim të caktuar investigimi. Pra, është një investigim shumë parcial, shumë i njanshëm. Nuk është një investigim i lirë, sepse s'mund të jetë i lirë, këto investigatorë paguhen. Janë të paguar për të bërë një investigim në një drejtim të caktuar për të ja paraqitur popullit si version të besueshëm. Po sa është afër realitetit asaj që ka ndodhur, kjo që thonë këto investigatorët, do të thonë shumë larg, sepse
janë një konflikt interesi, janë turdhëruar për të mbrojtur një interes caktuar. Pra, nuk mund të thuash janë të lirë këta dhe ne diskutojnë ngjarjen apo ne paraqisin në mënyrë objektive. Është e pamundur ke preashtuar. Pra i mshohet fakti që është një luftë e brendshme dhe pa kaluar me një fjalë se sa ka ndikuar faktori jashtëm në vrasjen konkretisht të Azem Ajdarit. Pra, faktori jashtëm, sa peshka në këtë vrasje. Apo është thjesht, sepse fillim para që thashtë thjesht si gjë kronike, sepse po të ishte thjesht një vrasje për arsye të dobta, për arsye hakmarrje etj. Etj. Ne nuk do të na interesonte, sepse do të bënte pjesë të kronike e Zezë. Pyetja që ne bëjmë është pse u vra Azem Ajdarit? Pyetja kryesore dhe pastaj natyrisht dinamika e vrasjes, se si u zhvillua kjo dinamika. Çfarë përfaqësonte Azem Ajdari? Në rast se s'do vritej Azem Ajdari, kush do ishte Shqipëria sot? Do më thënë, në këtë këndë vështim, sa na intereson neve vrasja e Azem Ajdarit? Vrasja e Azem Ajdarit i solli, si të thuash, të mira Shqipërisë, apo i solli të këqija. Në kuptim është gjithmonë vrasje, por do më thënë, cili është, qa konsekuensha është ka patur kjo mbi jetën tonë, sepse kjo na intereson në fund fare. Për te faktit që është një dhimbje naturisht për familjen, ajo është problemi i familjes dhe ne i japim solidaritet naturisht familjes, sepse familja humbi njeriu në dashur njeriu në fëmijët veçanërisht, që kanë qenë dhe të vegjël, kanë pësuar një traumë, si thuaç, nga vrasja e babait. Kjo është problemi, si thuaç, sentimental problemi që lidhet me atë mbrojtjen e jetës për gjithë secilin prej nesh, por në anën politike ne do të diskutojmë në rolin që ka patur Azem Ajdari, çfarë përfaqësonte dhe a ishte një humbje kjo vrasje apo jo. Në atë kuptim mendoj unë që të diskutohet këto ditë pra. Tani, për sa i përket dinamikës së ngjarjeve, që të pa u zgjatur aq shumë, por mendoni, autopsia e Azem Ajdarit nuk është bërë asnjëherë. Është shkuar në vendin e ngjarjes, janë gjetur gjithsej 6 gzoja të të njëjtës armë, Kalashnikov që ka përdorur Fatmir Hakle, dhe është gjetur edhe pistoleta e Azem Ajdarit në vendin e ngjarjes. Dhe ndonjë gjë tjetër, por domethënë, ndërsa nuk është bërë autopsia e Azem Ajdarit, autopsia e trupit. Pra, në trupin e Azem Ajdarit ishin ndofta ka patur dhe goditje të tjera, të cilat nuk i përkisnin kësaj arme, por i përkishin goditje me armë të ardhur nga ndonjë ndërtesë apo etj. Etj. Nga vende të tjera, siç ka ndodhur për shkak me rastin e John Kennedy. Kjo është pyetja e parë, nga përsa i përket dinamikës. Pjesa tjetër, ka ngelur në atë kohë, Sali Berisha e Partia Demokratike akuzojnë direkt komisariatin e Tropojës, pa përmendur emrin e Fatmir Haklejt. Dhe emri Fatmir Haklejt nuk është përmendur deri momentin që e është vrarë. Pra, 14 muaj më mbrapa është vrarë Fatmir Haklejt, ekzekutori i Azem Ajdarit, i cili, pra, emri i cilit nuk është përmendur për 14 muaj më mbrapa dhe justifikohet me frikën që kishin njerëzit ndaj Fatmir Haklejt, duke paraqitur se ishte shumë i fuqishëm etj. Por kush jep tek fuqi Fatmir Haklejt? Në rast se vërtet shteti ishte i pafuqishëm për para ti dhe s'kishte guxim as t'i përmendte as emrin. Domethënë duket pak e egzageruar, me thënë drejtë. Dhe e bërë legjendë qëllimisht, kjo është një pikpyetje tjetër. Pikpyetja tjetër pasaj është që në vendin e ngjarjes dëshmitarët okular janë dy, domethënë aty është vrarë Naim Changu, që është kanë qenë pjesëtar në të njëjtën makinë me Fatmir Haklej, pra në makinë e Fatmir Haklej ka qenë Fatmiri, Jau Sali ose apo Jau Mullosmani dhe Naim Changu, të tre. Ndërsa në anën tjetër ka qenë Azem Ajdari me gjithë dy shoqërusit. Shoqërusi Besim Qera edhe Zenel Neza. Besim Qera u vra, ndërsa Zenel Neza në mbeti i gjallë, i cili sot
Është në Belgjikë ka kërkuar dhe ka fituar azilin politik. Pra si dëshmitar okular, ndërkohë vra në Inçangu, më mbrapa u ekzekutua Fatmir Akle, pa e gjuar neve Fatmir Akle, se si ishte, se çfarë ndodhi në 12 shtator 1988-s. Kjo është e njëjti stil në vërtet, që vritet vrasësi, vrasësi vret një figurë politike, si ishte Azimeta, dhe pas e vritet edhe vrasësi. Më përpara në analogji, për shembull, sa për të përmendur një, në shumë analogji, por gjithandaj ka ndodhur kështu. Në vrasjen e John Kennedy, për shembull, ai vrasi material Oswald, nuk u mor në gjyq, por u eliminova ai fizikisht, u vrama mbrapa. Pra, dëshmitarët okulari, janë dy, është Zenel Neza, i cili ndodhet në Belgjik, pra i plagosur aty, dhe Jao Salije, pra Jao Mullosmani. Ja, Mullah Osmani bën ato versionet e tij dhe thotë që vrasjen e ka bërë gjithçka me kush ka vdekur aty, kush ka mbetur i vrarë viktim, bashkë me Zemajdarin, janë shkaktuar prej Fatmir Haklet, i cili tani natyrisht nuk mund të flasë më. Ndërsa Zenel Neza ndodhet në Belgjikë dhe nuk ka dhënë asnjë lloj deklarate se çfarë ka ndodhur atë ditë, pra që të japi dëshminë e tij. Megjithatë, problemi i dëshmitarëve, sa për të sqaruar disha, dëshmitar do të quhen dëshmitar okular, nuk janë prova në kuptimin e proceseve të hetimeve gjyqësore. Janë indici, me fjalë janë element të domosdoshëm, të rëndësishëm, të cilët akuza apo gjykata me fjalë përdor për të arritur tek provat, për të arritur për të vërtetuar dhe këto dëshmina dysh duhet të jenë koherente. Nuk duhet të jenë kontradiktore, etj. Etj. Ka rregullative. Për t'ju përmendur një shembull, sepse shumë herë neve themi e pam me sy, ose i besojmë rrëfimeve të akuzuarit, pa kuptuar, pa hyrë në thellësi që rrëfimi mund të jetë një rrëfim falso, i lidhur me kushtet caktuara psikologjike, etj. Etj. Të torturave ndonjëherë, të detyrimeve, të premtimeve. Po kështu dhe dëshmitari shumë subjektiv. Dëshmitari shumë herë mund të japi dëshmi të rreme, edhe në mënyrë jo vullnetare, sepse ka parë në atë mënyrë, situatën pa e ka parë në mënyrë të gabuar. Dhe më thënë, shumë herë gabon, je i pabesushëm pikrisht pse ke qënë në vendin e ngjarjes. Sepse ke parë, si shtuat, pyllin, por nuk ke parë drurët shumë herë. Ke parë ngjarjen shumë të rësi, por nuk ke kuptuar, nuk bëndot lidhje. Sepse janë ngjarje që zhvillohen shumë shpejt, në njerë dhe nuk je i pregatitur për atë ngjarje dhe nuk arrin dot të fiksosh pamjet eksakte të ngjarjes. Sa për t'ju përmendur një rast i lidhur me fizikën, me që nëse unë merre me fizikë, me leksionet fizikës, ju jap një shembull fizik ku dëshmitari është i pabesueshëm, është dëshmitar falso. Imagjinoni dhe mendoni një makinë e cila lëviz në një rrugë të qytetit me shpejtësinë 100 km në orë, pa ecë shumë shpejt. Është shoferi dhe një pasager. Shoferi i bie një vazo në kokë dhe humbet jetën. I vetmi dëshmitar mbetet pasageri, dëshmitar okular, i cili e pa nga erdhi vazoja. Vazoja në të vërtet ka rënë vertikalisht, si pas ligjet fizikës. Bajnë ekspertizat e tjera, por në përgjithsi, kjo vazo ka rënë vertikalisht, nësa pasageri nuk e shef vertikalisht për shkak të atyre që ne i quajmë shpejtësi relative, etj. Etj. Absolute në fizikë, pra lëvizjet relative që studiohen në fizikë. Dhe dëshmitari shumë i bindur, thotë unë e pash me sy, thotë, por ai indikon, pra sugjeron si vrasës të mundshëm një person që është në distancë, po themi 50 metra larg vendit të ngjarjes në një balkon, etj. Etj. Që në të vërtetë nuk është ai, por dëshmitari, duke mos njohur ligjet e fizikës, është i bindur, pra dëshmitari okular ka atë, nuk është se ka shkallën e besueshmërisë 100%, sepse në atë mënyrë do ishin shumë thjeshta proceset. Por shërbemi ka si element i domosdoshëm për të arritur në prova të caktuara, pra kjo. Pra, përsa i përket asaj anës dinamike pra të procesit dhe u bë e dim shkalla e parë, dytë, tretë, etj. Etj. Dhe më në fund u tha që u konkludua nga gjykata që
Je flire pre im vrasia k Marie, vrasia pa motive politike, etc. Tiera partia domonatike, lepse qen pushtet 8 vjet, nuk eri hapi çështjen që ta zbatte ngjarjen absolutisht, pra sa ajo si ishte interesuar. Pra këto janë ato elementet që neve dimë, që ne ka thënë dhe që janë, mendojmë që janë të tillë. Tani, pyetja që bëhet është tjetra, është kush ishte Azemajdari, pra çfarë përfaqësonte Azemajdari. Nuk thash atë shprehjen e George Orwellit, për të kuptuar çfarë si thosh, në çfarë pozicioni të këtij sistemi, si një ingranazh i rëndësishëm politik, po e quajmë Azemajdarin, ku ishte i kolokuar Azemajdari. Azemajdari, për të bërë një histori shkurtër për ata që janë sidomos të rinj, ishte lideri i dhjetorit i 1990-s, por një lider me fjalë kam thënë edhe herë tjetër, domethënë ai natyrisht mori emër. Por domethënë nuk është një sakrificë sa që e madhe kur popullin e ketë gjithë në rrugë, dhe ishte një front, si thoshin njerëzve, sepse sistemi nuk e rrëzuan, sistemi i rand vërtet. Sepse mendoni, ka qenë, nuk është se ishte një gjë e përgatitur me vite të tëra, luftë me regjimin e tjera, regjimi ishte zbriçëluar, kishte rënë, ishte shkatëruar, si thua, nuk funksionon të më nga pikpamja ekonomike, ishte bërë blokadë nga perëndimi, e tjera, kështë ndodhë gjithë lindja, në Rumani u vratë Shaushesku në 1919, shumë afër, 1919, në falni, o djetor. Kështu që, a i sistem nuk më banë të ma. Edhe, naturisht, këto, si thua, ishte pak najsia, nuk ishte vetëm jashtë, ishte dhe brenda institucioneve, brenda shtetit, pra nuk funksiononte, që i kërkoj këj ndryshim. Tani, këj ndryshim, nëzori si protagonist studentët, në mënyrë të qëllimshme, me ndoj unë, për të mos nëzirë punëtorët. Me qëllim që studentët, kjo përdorimi studentëve, pra për të riciklimin e regjimeve, është me fjalë një metodë që është përdorur prej këtyre forcave liberiste, se është përdorur në Tiananmen në Kinë, është përdorur në Kosovë, që në 1971, përdoret akoma sot në Shqipëri, pra zvendësohen pjesa punëtore, zvendësohen me pjesën e studentëve zakonisht, jo të intelektuale, ma për pjesën studentore. Kjo është një karakteristikë më shumë në, është aplikuar në lindje, po jo në gjithë lindje, në veçanërisht në Shqipëri. Në Shqipëri ka marrë një dominim çështja, si thua, ajo pararoja studentore, pararoja studentore për të eliminuar në vërtet pararojen e vërtet që është ajo punëtorja, në vërtet pjesa, si thua, e njerëzve me moshë më të rritur se sa studentët. Dhe pati këtë rolin pa i roli i liderit që shumë i shkurtër në vërtet, sepse që punë një muaj, dy muaj, dhe me njerë u bënë zgjedhjet e lira të marsit të 1991-shit, e pastaj filloi procesi që dimi krizës për të ndryshuar sistemin për cilë partinë demokratike në pushtet. Të dhëna kryesore janë këto që Azemajdari nga partinë demokratike, dhe pse ishte ai, si thua, quhet nismëtar, quhet lideri i lvizjes së dhjetorit, që solli pluralizmin, sepse demokracia nuk ka vërë akoma, por nuk ka patur asnjë post asnjëherë në Partinë Demokratike. Është preshtuar 2 herë nga këto strukturat e larta të Partisë Demokratike, nga dhe si deputet i Partisë Demokratike është preshtuar. Dhe nuk ka qenë asnjëherë ministër, pra nuk ka patur asnjëherë një rol ekzekutiv. Ka qenë disa herë kryetar komisioni parlamentar i mbrojtjes, e kujdiun në shikut këto të tilla, por nuk ka patur një rol ekzekutiv në qeverinë e drejtuar nga Partia Demokratike. Ma kjo është një ndër ato. Kështu që dhe për të përcaktuar tani që kush ishte Azemajdari, natyrisht nuk është e lehtë përderisa nuk ka patur një pushtet tamam ekzekutiv. Sepse pas sa më mbrapa, në vitin 1906, Azemi del në anën e sindikatave. Dhe më thanë kërkon të bëhet kryetari sindikatës pavarur të Shqipërisë dhe për këtë konsiderohet dhe tradhtari i linjës Partisë Demokratike, pra njeri që ka tradhtuar atë programin e Partisë Demokratike, sepse s'mundet thotë që ti bësh një deputet i një partie që është në qeveri, të drejtoj një sindikat kundër qeverisë, përdoret kjo formule dhe aty preashtohet si deputet i Partisë Demokratike. Pra,
Tani, dalë janë rolin e sindikatëve. Tani edhe sindikatat, ne i shohim dhe në Itali, të cilat sot për shkak nuk kanë, zeruar rolin, nuk kanë më asnjë rol fare, s'ndjehen fare. Janë këtu për shkak dhe në Itali kanë qenë shtojtësa të partive në vërtet politike edhe këtu. Për shkak pjesa e CGL-s ka qenë lidhur më shumë me Partinë Komuniste, me PiCin italiane. Pjesa e Qizlit ka qenë më shumë e lidhur me demokristianët, ndërsa pjesa tjetër UGL, Qizl, UIL, më falni, UIL ka qenë më shumë me këtë pjesën e djathtë të Aliancës Nacionale, më ka qenë pjesë e partive. Dhe kanë shoqëruar, si thuash, të luftën politike që zhvillohen përmjet partive politike, kanë shoqëruar dhe sindikatat kur duhej rrëzuar dhe shumë herë sindikalistë, pas e bën deputet, bën kryetar shtetesh, etj. Etj. Domethënë, është pjesë e sistemit, në vërtet, e këti regjimit, por për të kuptuar pra tani rolin e vërtet të Azemit, është kjo pikë pyetje, sepse nuk ka patur asnjë lloj funksioni ekzekutiv, asnjë s'ka qenë ministër. Megjithatë, në qoftë se diskutojmë se çfarë e ndajmë Shqipërinë në ato dy periudhat kryesore, të para 97-s dhe mbas 97-s, pra që në të vërtetë ndarja do të ishte para liberalizmi nacional, liberizmi, falni, nacionalist, nacional, i periudës 1991-1996-1997-ës, ka një periudhë pauze që është lufta e Kosovës në 1999, dhe pastaj fillon liberizmi ndërkombëtar i mbas vitit 2000-2020, pra, e këtyre. Dhe në 2013, ndërkohë, në basë 2013, fillon diktatura liberiste e Tiranës për të dorëzuar përfundimisht sovranitetin ndërkombëtarëve. Domethënë kjo është ajo klasifikimi, si thuaç, i këtyre fazave të mbas 90-s. Tani, për të sqaruar në shumë të thjeshtë çfarë është liberizmi, sepse përmendim këtë fjalën liberizëm. Liberizmi, çdo flokë me fjalë shumë thjeshtë, liberizmi. Ne na kujtohet 1990-ën, çfarë ndodhi, pse quhet liberalizëm nacional. Dhe liberalizmi çon gjithmonë në një rezultat, në një rezultat vetëm në fund fare. Do të thonë i shkatëron punën, bën që të fitoj kapitali, shkatëron njerëzit, do të thonë e bën punëtorin, pjesën e popullsisë, me fjalë që është pjesa kryesore, e varfëron, e çon i gjithçka, i heq lirinë, i heq pushtetin, i heq diçka. Çdo lloj liberizmi, qoftë liberizmi nacional, qoftë ai ndërkombëtar i sotmi. Liberizmi nacional që u stimuluar për ndërkombëtarëve, ardhja James Bakerit të Amerika që mbështesë etj. Etj. Në 90-të, i përket para periudhës 90-97. Çfarë ndodhi gjatë asaj kohe, nëse ju kujtohet? Sepse na thon sot që ikin emigrantët. Po shpopullohet Shqipëria, po dhe atëhere po shpopullohet Shqipëria. Fluksi i daljes shqiptarëve në atë kohë ishte dhe më i madh se sa i sot, më shumë më i madh. Shumë më i madh. Sepse mua më kujtohet kur jam bërë senatorët këtu të rregullimit të dokumenteve, shqiptarët për shembull në Itali në vitin 2000 kapnin gati 500.000 prezent. Domethënë 500.000 vet kanë dalë në Itali për 10 vjet. Ndërsa 20 vjet e fund nuk kanë dalë 500.000 veta në Itali. Pse këta i japin alarmin tani, po ikin, po shpopullohen? Alarmi këtyre është një alarm i dëshpëruar në vërtet i pjesës shërbëtore, si thuaç, të kastës shqiptare, të koncentruar kryesisht te fondacionet, tek fondacionet cilat janë magazina, si ta thuaç, magazina, fondacionet e huaja, kryesisht e Sorosit, Open Society, e cila shoqëri e hapur, pra, e cila është një serbator, një magazin, një kazan, si që e quen e dirama, e cila furnizon partit politike për të ndeshur, e furnizon dhe me financën, dhe më të nështë ajo baza e financës fushatave elektorale, dhe furnizon mediat, furnizon televizionet, pra pushtetet janë këtu tani, ajo struktura e regjimit, si thuaç, e kastës, tek mediat, tek politikanët, tek fondacionet, e shoqëritura, shoqëri civile. Pra,
Kjo tani, i problemi kush është që këta pjesa e kastës nuk duan që të gjenë gjithë shqiptarët, sepse ndryshe do bëhet pa dobishëm. Qëse do largohet dhe shqiptari fundit nga Shqipëria, këta do shuhen për fundimi ishë edhe këta. Për këtë dhe presidenti Ilir Meta akuzon, po kërkojnë azil politik, po largohen shqiptarët alarmin. Pse nuk u dha ky alarm në vitin 1991, kur u mbushën anije, jo, sepse atëherë na thonë që atëherë ishte kriza, ishte domosdoshmë, duhet t'ikni dhe ishte gjë e mirë, thotë Erjon Velia njëherë, thotë që u bë mirë që shqiptarët ikën në emigracion. Domethënë këtyre ju interesonte që t'iknin sa më shumë shqiptarë në emigracion, por të mos iknin të gjithë. Që kjo kastë të ketë dhe shqiptarë dhe varfër të shtypur në Shqipëri, në të cilën roli kësaj kaste është që të shtypi pjesën tjetër shqiptare, ta mbajë nën kontroll në Shqipërinë. Qose ikin kjo, atë për çfarë roli do kemë në televizionet shqiptare apo mediat pra, apo partitë, apo shoqatat fondacione, s'do kemë asnjë rol, do shuhen vetvetiu. Pra kjo është ajo diferenca. Atëherë, për të kuptuar pra çfarë ndodhi në 90-ën, ajo liberizmi nacional. Ne na kujtohet shumë i rikën emigrantët. Emigrantët natyrisht të sillnin ato valutat në Shqipëri dhe filloi ai raporti, si thuaj, i punës me kapitalin në Shqipëri, kapitali që krijoi kryesisht prej parave të emigrantëve në vitet 90-96, që e shtypte në mënyrë shumë të egër punën. Pra ky është liberizmi. Liberizmi është kur ka shumë punë pa paguar. Pra kur njerëzit poshtë, me fjalë, ata që punojnë kanë një fuqi blerëse, fuqi konsumi shumë të ulët. Ky është liberizmi, kur shteti nuk ndërhyn, pra nuk ndërhyn në favor të kërkesës, por do të thonë ndihmon vetëm ofertën, thotë le të hapen dhe marrje. Dhe 91-96 kapitali ishte kryesisht ishte tregtar. Do të thonë ndërmarrjet që kanë qenë në Shqipëri, po thuaj se kanë qenë të gjitha tregtare, por ishin tregtar të vendit. Vetë edhe nëse ju kujtohet ato që e dinë sot me fjalë, tregtarët shkonin gjithandej, shkonin vetë, shkonin deri në Kinë, shkonin në Bullgari, shkonin në Turqi, në Greqi, Itali, etj., blinin dhe ndërtonin ato ndërmarrjet e tyre tregtare në Shqipëri. Po ndërmarrjet tregtare në atë kohë, sipas asaj që ju lexova që sinjor Johnson, zoti Johnson, i jep një kokë grurit punëtorit, atij kafshës, si thosh, tek fatoria, tek ferma, por mban 6 për veten e tij. Në atë kohë raportet në këto ndërmarrje tregtare që u krijuan të tipit prishjes ekuilibrit liberist, një pronar, si thuaj, qoftë një ndërmarrje të vogël tregtare, kishte, domethënë, punëtori ishte pothuajse ishte tërësisht i papaguar. Domethënë ishte diferenca 1.010, ndoshta edhe më tepër, domethënë në krahasim me ai që kishte ndërmarrjen, që komandonte pronari, po themi, i ndërmarrjes tregtare me punëtorët që pagueshin në rroga paga shumë të ulta. Pra një liberalizëm nacional ekstrem. Domethënë që punëtori që paguaj për këtyre ndërmarrjeve nuk arrinte dot të konsumonte atë që ai prodhonte, si thua, atë kontribut që e jepte në këtë ndërmarrje, në fund fundit punën e bënin punëtorët, ata me i fjalë nuk e kishin fuqin blerëse, por do të ndihmoheshin kryesisht prej emigrantëve për të jetuar në vërtet. Ky ishte 90-ta deri 96-ën, ku Azimajdari, roli pra i Azimajdari nuk ka qenë në kuptimin që të kundështon të këtë liberizm, sepse nuk kemi të gjuar në një fjalim të ti, është thënë thjesht, aty ka qenë ndarja thjesht në komunistë dhe antikomunistë. Do më thënë ajo shpreja Azimajdarit, ka ikur kohë juaj që i thoshtë Skënde Gjinushit, apo i thoshtë Dokles, por nuk diskutoj raporti i punës me njerëzit. Do më thënë, nuk ku insistua, tani erdi demokracia, erdi pluralizmi në 90-ën, tani si do të bëjmë që këto njerëz të jenë më të lirë. Liria kryesore është tek të drejtat sociale, tek drejta e punës, nësa u hapën kufit dhe thaj njerëzve ikni në emigracion. Këtë bëri Partia Demokratike 90-96, pra ishte liberizmi nacional. Ikni edhe me të formule që duhet krijohet klasa kapitaliste shqiptare. Pra, qofse ju kujtohet kjo trumbetoi gjithandaj, duhet krijohet kapitalizmi. Kapitalizmi pa klasën kapitaliste nuk ka kapitalizëm aty neve dhe në këtë mënyrë nuk u ndërtu kapitalizmi i ekuilibruar keynesian
që të balancoj kërkesën dhe ofertën që shoqëria zhvillohet, por u krijuar ky kapitalizmi i brendshëm shumë i egër, liberist nacional, pra deri në 96-97, dhe kjo bëri edhe atë që kjo pjesa e tregtarëve të akumuloi një sasi parash të caktuar, likuiditeti, cili sipas Bankës Botërore, që kanë thënë këtu në 97 në Korrik në një konferencë që është organizuar këtu në Firenze, është thënë që domethënë kishte shumë likuiditet në treg, pra shumë para, të cilat mund të shkaktonin inflacion e tjera. Këto para në vërtet ishin në dorën e kësaj pjese tregtare, si ato shqiptare, dhe të emigrantëve. Pra ishin këto dy lloj parash, pastaj është edhe paraja natyrisht e pjesës, paraja e lidhur me trafiqet, me drogën, prostitucionin e tjera. Por natyrisht nuk kishte rolin kryesor. Roli kryesor në atë kohë nuk diskutohet, që ishte paraja e emigrantëve, e cila spostohej ndaj timëve të tregtarëve të kapitalistëve shqiptarë. Por akoma s'ishte hyrë pjesa ndërkombëtare. Tani, Azim Ajdari në këtë periudhë ishte një antikomunist dhe sulmonte, në vërtetë, thoshte që komunizmi vazhdon dhe sot. Por alternativën që kuptonte Azim Ajdari ishte kapitalizmi. Por pas thënë ai kapitalizmi, se si do të ishte ky kapitalizmi, se po zhvilloi ky kapitalizmi liberist, dhe Azim Ajdari nuk ju kundërvu në fjalimet e tij, nuk kemi dëgjuar një fjalim që të thotë që prit. Tani ndërmarrjet po mbyllen. Pse të mbyllen ndërmarrjet në Shqipëri dhe pse të ikin emigrantët? Nuk u tha që po ne ikin emigrantët. Nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Ajo që thuhet sot. Nuk u tha që punëtori pagohet shumë pak. Dhe këtu pra lidhet ajo. Domethënë në të vërtetë, kush është problemi? Kur thotë Azim Ajdari, koha juaj ka mbaruar. Problemi i Azim Ajdarit ka qenë që koha e Azim Ajdarit mbaroi që në mars 91-shit. Këtu kush e mendojnë politikisht. Azim Ajdari, roli i Azim Ajdarit ishte ajo tronditja, si thoj, studentore, e manipuluar, e pilotuar, që do të shërbente për të hapur rrugën këtij kapitalizmit të egër, liberist, të brendshëm të Shqipërisë, i guiduar, i udhëhequr nga jashtë natyrisht, i cili do të kishte atë fazën e tij deri në 96-ën. Dhe pra që do të shoqëroi me emigracion masiv dhe me mbylljet e gjithë ndërmarrjeve me shkatërrim të ekonomisë në shqiptare në vërtet, me lindjen thjesht të këtyre shoqërive, ndërmarrjeve tregtare të konsumit. Thjesht ndërmarrje tregtare, se s'ka patur ndërmarrje prodhuese në atë kohë, me thënë. Edhe mbaroi për këtë dhe nuk u bas një ministër, megjithatë, Azim Ajdari reziston, të thoshte jo, sepse kishte emrin, si pas Sari Berishës kishte fituar atë imunitetin, sepse thotë unë e për pluralizmin, unë i vura mballë të këtyre lëvizje studentore kur njerëzit kishin frikë të flisnin e tjera, kështu që ai ishte heroj edhe kërkonte atë vendin e tij. Vendin e tij nuk problemi kush ishte faktikisht, jo sepse Azim Ajdari nuk kishte idenë vërtet, Azim Ajdari kishte guximin, kishte këtë vendosmërinë si person me fjalë, po pa patur natyrisht atë anën teorike, anën e përgatitjes, sepse s'kishte eksperiencën. Por duke qenë karakteri i tillë, natyrisht regjimit, sistemit nuk i përshtatet. Kjo ka qenë arsye pra politike. Domethënë, ku e kishte vendin Azim Ajdari? Azim Ajdari s'mund të kishte asnjë roli, sepse këtë liberalizmi nacional e bëri shumë mirë sa Berisha. E bëri në mënyrë më perfekte, derisa ra, kaloi dhe ra në mënyrë shumë të dhunshme, natyrisht me grushtetin, po e quen, të 97-ës. Dhe, pra, këtu tani është ajo pikë pyetja, si tu është. Mbaroi në 97-a, Azim Ajdari i goditur nga partia e tij, nga Partia Demokratike, sepse ishte i tepërt, pra, ishte i tepërt që në fillimin e tij. Pra që në fitoren e Partisë Demokratike, që në 91-shin, në mars 91-shit, Azim Ajdari e mbaroi rolin e tij.
Kështu e mendoj unë, dhe çfarë do të bënte Azemajdari? Kush ishte projekti i tij? Në projekti, si pas këtyre që e udhichnin të proces, që e udhich paraja në fundin, sepse me fjalë gjithë thonë jemi komunisti, jemi antikomunisti, jemi kështu, por qeverin nuk e mban dot pa paran. Dhe rubinetat e paras nuk i kanë shqiptarët në dorë, kjo është kryesoria. Rubinetat e paras i kanë bankierët. Sot me fjalë kuptohet, në mënyrë absolute, ka Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, nuk ka asnjë lloj peshe, asnjë lloj sovereniteti monetar. Shqipëria sot e ka humbur në mënyrë totale. Kështu që nëse fiton dikush dhe i pritet burimi i paras, rrëzohet brenda ditës, nuk mund të asnjë kryeministri nuk mund të jetojë dot, është provuar me Berlusconi në Itali në vitin 2012. Momenti që Berlusconi duhet të rrëzojë shumë i fuqishëm, u rrëzua prej presioneve financiare. U rritën ato që i quen spread, interesat në krahasim me Gjermaninë, u shkuan në qiell prej spekulatorëve financiare, etj, etj, u bë ky presion. I tha, do të qëndrosh, po, do shkatërrohesh, do shkatërrohet gjithë Italia, do shkatërrohesh dhe ti nga ana financiare, dhe u detyruat t'japi dorëheqje, pra, sepse është financa, ajo që e komandon është paraja, pra, është paraja. Dhe në këtë kuptim, pra, Azimajdari ishte një element që i dyshimt, nuk dihet se ku do kolokohej, si të thuash. Ai natyrisht kërkon të vazhdon të luftën e ti të pas në thonjza revolucionit studentor, ndërkohë që në rast se do të quim revolucion atë studentve, Azimajdari do të ishte udhëheqësi politik i gjithë periudhës deri sot. Nuk do të ishte, se udhëheqësit, si thoshte Gaddafi, udhëheqësit nuk zgjidhen. Udhëheqësit lindin. Nuk ka votë time për udhëheqësit. Ti je një udhëheqës i një revolucioni, bërë një përmbysje, ti nuk duhet të rrëzohesh asnjëherë derisa të vdesësh, në të vërtetë. Vetëm vdekja natyrale. Kështu që atëherë tregon që ai revolucion ishte një revolucion i ngjyrosur, siç janë revolucionet sot siç janë bërë në Libi, siç janë bërë në Kosovë, siç janë bërë siç kërkojnë ta bëjnë me Ukrainë, siç janë bërë në Ukrainë, siç kërkojnë ta bëjnë me Bielorusinë, domethënë është një gjë që e shumë e pilotuar në momentin që ti e mbaron rolin tënd duhet të dalësh nga skema. Karakterizimi i Majdanit natyrisht ose se kuptonte, vazhdoi këtë luftë derisa në 96 mori edhe këtë rolin e kërkonte të merrte rolin e kryetar sindikatës pavarur, por që nuk arriti dot pastaj sepse Partia Demokratike nuk e lejoje prej ashtoj nga parlamenti e tjera tjera, në basë 97-ës naturisht ra Sali Berisha. Dhe Sali Berisha falimentoj si figur politike, u ju dhala ultimatumit linë të Shqiprim, por Sali Berisha nuk u largua. Nuk u largua Sali Berisha. Automatikisht, me qënë se Sali Berisha ra, edhe pse Sali Berisha vazhdon të tishtë kryetari Partisë Demokratike, tani rimer përsëri atë forcën e imazhit, si thua, politik brenda Partisë Demokratike, Azim Ajdari, pa diskutim. Azim Ajdari bëhet figura kryesore në vërtet në basë 97, sepse u zhvlerësua Sali Berisha. Dhe më thënë, a i rezistoj ato vite, duke mësë qënë ministrë e tjera, nuk u eliminua, në këto momente, de facto, mendoj unë, jo de jure, de facto, në popull, në brenda Partisë Demokratike, ishte Azim Ajdari, sepse Sali Berisha në një farë mënyrë ishte kartë e djegur për atë që ndodhi në 1997. Këtu është ajo problemi, pra problemi. Dhe ndodhi pikërisht në shtatorin e 98-s. Azim Ajdari ishin tentuar t'i bënin shumë atentatave më përpara, natyrisht, nuk është se ishte i pari kjo i 12 shtatorit 1998-s, atentatet dalët në të cilat ai kishte shpëtuar dhe arsye kush ishte. Në mas i pas mendimit tim, dhe pse e vran tani, e vran për këtë, pra thashi a i doli te për që në thejnishin, roli ti nuk ishte mbaruar, sepse ishte një revolucion i importuar, nuk ishte një revolucion vërtet që shpërtheu nga njerëzit dhe organizua nga njerëzit brenda për brenda, sepse nuk ose kishe vite që luftoj dhe ishin krijuar struktura për këtë e tjera, absolutisht. Që një shpërthim
i cili u nxit për shkak të konjunkturave ndërkombëtare. Dhe pranë 7 orë pra të 98-s i bëhet atentati përse, sepse po përgatitej lufta në Kosovë, vërtet. Dhe po ta vëreni në 1900, në datën 12 shtator 1988, pra bëhet atentati dhe ata që kanë pilotuar, sepse këtu tani unë nuk besoj të forcët e brendshme shqiptare. Dhe më thëmë, përdesa paraja është ajo që u dheqë, ne nuk e dim, nuk e shojmë, se këto janë shumë sekrete, është shumë vështirë, mund të konsiderohen teori konspirative, tjera, imaginuara, por që se bëjmë një analizë politike të asaj të ngjarjeve që ndodhen në shtator, u vrazë Majdani në datën 12 dhe pastaj filloi një lloj kaosi, kaosi i udhëhequr nga Partia Demokratike. Pra Partia Demokratike që e kishte lënë jashtë Azaj Majdani në vërtet. Domethënë e kishte mbajtur nga halli gjatë gjithë atyre viteve sepse asnjëri bën ministër etj. Kishte ngelë diçka një lloj mishi huaj në Partinë Demokratike Azaj Majdani. Azaj Majdani duhet të eliminohet, mund të ishte më në Partinë Demokratike, dhe, por vrasja tje e shiroj Partinë Demokratike nga... Pra, me vrasjen e Azaj Majdani në 12 shtator 1988-ës, Partia Demokratike praktikisht çlirohet, si thua, nga ky mishi huaj, do ta quaj unë, që kishte në gjirin e saj, kishte Azaj Majdani. Dhe, por ndërkohë me fjalë tani ishte problemi që dalin të çështje e luftës Kosovës. Çështje e luftës Kosovës, kështu që Partia Demokratike tani një parti liberiste, nacionale, do merrte atë si thuaç trajtën e kësaj partie liberiste internacionale, pra liberizmi nacional, do të shndrojë tani në liberizëm ndërkombëtar, në liberizëm internacional, pra. Ku Partia Demokratike këtë rol e kishte në mënyrë të riciklohet, si thua, ishte e gatshme për të dalë në opozitë, për të dalë, më falni, për të qeverisur, por duke qeverisur tani në një model të ri, në një model të ri të qeverisjes, pra sipas modelit liberist ndërkombëtar. Dhe lufta e Kosovës natyrisht kërkonte një tipologji të re si thuaç politike, nuk mund të bëhej me Fatos Nanën, pra eliminohet, çlirohet Partia Demokratike prej Azaj Majdarit. Ndërkohë duhet çliruar edhe Partia Socialiste prej Fatos Nanës. Pra u bën të dyja në të njëjtën kohë dhe u organizua ai e shoqëruar Grushi i Shtetit i 1994, i më falni, 1998, pa i 14 shtatorit, ku ranë, po thuj se institucion shqiptare, për një dita, për disa orë, në të cilat detyruan pra të dorëheqjen e Fatos Nanës, largimin e Fatos Nanës dhe vënjen e zvendësimin e tij me Pandeli Majkon, që ishte një i përshtatshëm për modelin se si do të çlirohej, se si do të bëj luftë në Kosovë, pra, i cili nuk do të nuk do të sillte, do të bën, jo vetëm që do të bënte asnjë lloj kundërshtimi, si thuaç për këtë model se si do të organizojë çlirimi i ndarja e Kosovës prej Serbisë, por do t'ju bindej urdhave në mënyrën më dogmatike, si thuaç më të qerrit shërbëtor, sipas urdhave të tyre liberiste, dhe filloi lufta pra. Tani, në atë kohë pikërisht, liberizmi ndërkombëtar, pra këto forcat liberiste, përpiqen tani të marrin në kontroll ekonominë, gjithçka në Shqipëri, pra gjithë tregun shqiptar ta komandojnë, rikthehet Fondi Monetar Ndërkombëtar që ishte larguar prej Sari Berishës, merr fuqi ambasada amerikane në Shqipëri, pra e cila dhe ajo ishte për shkak të liberizmit nacional shqiptar të para 97-s kishte bërë një hap mbrapa dhe ndërkohë futet revansh në kështu në
në një fluks të madh, si thua, propaganda e drejtuar prej ndërkombëtarëve nëpërmjet televizionit, pra krijohen hapen gjitha televizionet private në një periudhë shumë të shpejtë, në 1988-1989, dhe të cilat do të ndërtonin, si thua, atë bazën ideologjike të propagandës për t'i hapur rrugën këtyre forcave liberiste ndërkombëtare. Dhe në rast se shohim tani këto ndërmarrje tregtare shqiptare, të cilat psuan goditjen financiare natyrisht gjatë 97-s, do të rimernin përsëri rolin e tyre, por nuk do të shikonim më tani tregtarin shqiptar që të shkonte në Kinë apo të shkonte në Bullgari apo në Greqi apo në Itali apo në vende të tjera apo në Turqi për të blerë, si thua, por do të vendoseshin në varësi të këtij tregut ndërkombëtar, të tregut organizuar sipas modelit liberist, pra, të ndërkombëtarëve, ku do të ndërtoheshin gjitha këto pikat e shitjeve me shumicë, si thua, ku do të furnizoheshin gjithë ndërmarrjet tregtare, shqiptare, pra pjesa e mesme, kapitalizmit të ri shqiptar që krijoi Partia Demokratike në gjatë 1990-97, do të bëhej tani shtojtës e kapitalizmit liberist ndërkombëtar dhe do të përfitonte natyrisht kjo klasa akoma më tepër për disa vite, dhe ku do të rikthehej përsëri sa liberisha, që do ta udhëhiqte këtë procesin e futjes në borxh të shtetit gjatë 95-92-2013, për 8 vjet pra, do të ishte në vërtet përsëri Partia Demokratike që nga modeli liberist kombëtar nacional do të kalonte tek modeli liberist ndërkombëtar, ku ekonomia dhe gjithë jeta do të bëjë e varur tërësisht nga multinacionale, pra në ndërmarrje shumë komshe, dhe nga bankierët, pra nga fondi monetar ndërkombëtar. Gjithë politika do t'i bënin ata politikat ekonomike, dhe kjo do të vazhdonte deri në 2013, ku përfundimisht Partia Demokratike aty humbet dhe Partia Demokratike rolin e saj përfundimisht si një parti tërësisht liberiste dhe i kalon topi Partisë Socialiste, ku Partia Socialiste gjatë gjithë kësaj kohe nuk bën gjë tjetër veç se institucionet të tërësisht të shtetit ja udorëzon ndërkombëtarëve. Pra, heq në mënyrë totale atë sovranitetin kombëtar, duke bërë reformën drejtësi, duke kaluar gjykatë, institucionet e policisë, etj. Gjithçka, pra, nëpërmjet fondacioneve, ku në qendër të fondacioneve është Fondacioni i Sorës, dhe arrim, pra, në vitet e tanishme, pra. Pra, pyetja shpeshherë bëhet, nëse Azimajdari nuk do të ishte vrarë, apo do të ishte vrarë, etj. Kjo pyetje për mendimin tim është e tepërt. Që në rast se Azimajdari nuk do të ishte vrarë, a do të çfarë do të ishte sot? Çfarë si do të ishte Shqipëria sot? Do të ishte një Shqipëri ndryshe. Unë nuk mendoj që një individ sa do i fortë që të jetë, me fjalë, nëse një shoqëria mendon ndryshe, nëse mentaliteti i përgjithshëm është ndryshe, nuk mund të bëj dot asgjë një individ. Është normale, sepse vetë shqiptarët kanë patur të ngulitur në tru deri vonë, nëpërmjet propagandës natyrisht, kulturën liberiste. Shqiptarët janë ndërtuar që në vitet 1900 me këtë kulturën e liberizmit. Do të thonë që peshku i madh tha i peshkun e vogël, që Dembeli duhet vdesi, ai që punon sipas tyre, ai që punon në kuptimin, ai që pasurohet duhet vlerësohet, pra vlerësohet i suksesshmi, në rast se i jepet shumë mitizohet shkolla, por jo shkolla në kuptimin e dijes, por në kuptimin e letrave, masterëve, kujtun e tjera. Do të thonë nga natyra vetë masa e madhe e njerëzve ka qenë e rendur mbas parasë, të bëjmë para shpejt me çdo kusht dhe pa respektuar, pra, lirinë e brendshme, raportet me njëri tjetrin. Pra, jo vetëm që nuk i kanë respektuar, por përkundazi, i kanë shtypur në mënyrën më të egër. Kështu që vetë kultura e shqiptarëve ka qenë e tillë që edhe mbas viteve 2000, pra deri vonë, deri në
dhe isa ka ardhur në Tirana, ka qenë e tillë që jo, ai që është i Zoti pasurohet, ai që do gjen punë, dembelët nuk punojnë, shqiptarët jashtë shtetit punojnë kurse në Shqipëri s'duan punojnë, e tjerë tjerë, ka qenë ky sulmi ndaj pjesës punës, pra dhe njerëzve që punojnë, por që nuk paguhen, duke justifikuar me çdo kush që këta duhet se s'bën, duhet të nështrohen, pra derisa kjo çon natyrisht në rënien e konsumit brendshëm, në rënien e konsumit brendshëm pastaj është shoqëruar me zhvillimin e tregjeve të paligjshme, siç është droga, e cila stimulon konsumin e brendshëm, pra stimulon atë likuiditetin e paras brenda në tregun e brendshëm, që nëse heq natyrisht drogën, aty falimentojnë gjitha ndërmarrjet e vogla të mesme, të cilat ushqehen si thuaç prej veçanërisht prej trafikut të drogës. Por problemi është që trafiku i drogës do ketë një fund. Do ketë një fund sepse ja u themun në fundin, sepse gjitha punëtorët të cilët pranojnë thonjza që të futen në tregun ilegal, në tregun e drogës, në mënyrë të vazhdueshme do të njollosen ato fedinat e tyre penale, do bëhen gjithë me përshëndetje penale, etj. etj. Kjo realizon vetvetiu një ngopje në këtë treg ilegal, në luftave që bëjnë shtete të ndryshme kundër drogës, derisa këto liberistët, të cilët e zvendësuan si thuaç këtë tregun e brendshëm për të mundësuar fuqinë derse brenda Shqipërisë nëpërmjet aktiviteteve të paligjshme, në një moment saktuar kjo është vetëm e mundur dhe këto tregje transferohen ndoshta në vende të tjera pastaj. Kështu që jemi tani në këtë periudhë krize dhe në këtë periudhë krize rihapet procesi i Azerbajxhanit. Pra për ta përfunduar tani natyrisht u roli i shoqërisë së hapur i George Sorosit është një rol determinant sot në dhe unë mendoj që pra kur bëhet pyetja po të ishte Azimajdari, Azimajdari nuk do ishte. Do të thonë, përdesë sa populli, vetë masa ishte pa përgatitur për këtë lloj demokracie ose kapitalizmi ku shtetit vendosi rregulla, vetë shqiptar nuk i donin rregullat. Do të thonë, natyrisht nuk do ju duaj një Azimajdari i cili thashë që nuk ka treguar në vërtet shenja që ishte kundër këtij kapitalizmit liberist. Por sidoqoftë, ai nuk do ishte, ose do të ishte largur vetë vullnetarisht, ose nuk do ishte, do ndoshte ajo që ndodhi, do ndoshte atentate pas atentatesh, do vinte i moment që do ta eliminonin. Kështu që kjo pyetje, që po të mos ishte ai, do ishin gjërat, unë mendoj që gjërat do ishin pak a shumë një lloj me fjalë nuk do ndryshonin përderisa njerëzit, si thua, ishte eliminuar sovraniteti monetar, sovraniteti politik, etj. Që rruga ishte kjo, përderisa një pjesë intelektuale, si thua, mendimit të ndryshëm nga i mendimi i Ismail Kadares, për shembull, që përdoret si pikë referimi, nuk ekzistonte në Shqipëri. Çfarë do ndodhi konkretisht me gjyqjet që do të bëhen pas nesër, të pasaj marrim në videon tjetër nesër, ku diskutojmë dhe konkretisht se çfarë rivlerësimi, çfarë të reja është mund të ketë rihapje e procesit për Izet Haxhiën, pra, që i cili është akuzuar, dhe në këtë kontekstin e ri politik aktual, çfarë do të ndikojë dhe ku do të arrijë? Ku do të arrijë? Me fjalë diskutojmë në videon tjetër me fjalë tani me këtë proces, çfarë duan konkretisht të arrijnë, çfarë duan të bëjnë përveç faktit që duket personali i Zet Haxhia, si cili ngre kërkon me fjalë pafajsinë, kërkon të demonstrojë që nuk është ai që e nxori në prit Azemajdarin. Tani, për ta përfunduar që Azemajdarin e kanë nxjerrë në prit, kjo nuk diskutohet. Do të thonë është pa diskutueshme sepse pavarësisht si është zhvilluar dinamika aty me fjalë
insistohet që Azim Ajdari ka shkuar me pistolet dhe do të thonë dhe vrasin, po quajmë dhe Fatmir Haklaj, duke parë Azim Ajdari me pistolet, ndoshta instinktivisht në ato momente kishte frikë sepse ai ngarkoi pistoletën, vendosi silenciatorin sipas deklaratës së Jaho Salihit dhe natyrisht aty veprimet janë dhe shumë instinktive, shumë herë dhe të nxitur nga sistemi i vetëmbrojtjes, i frikës nga vdekja. Kështu që problemi është që kush e krijoi atë situatë ose kush e ka studiuar që të arrinte në atë mënyrë që të funksiononte që Azerbajdari të vritej dhe vrasja e Azerbajdarit u bë pikërisht, kjo është një tjetër kryesore që u bë përpara selisë Partisë Demokratike. U bë përpara selisë demokratike në mënyrë të tillë që të jepte një sinjal politik që Partia Demokratike tashmë ishte nuk do kishte atë rol që shpresonin, që mendonin njerëzit që do sillte demokracinë apo do sillte një farë mirëqenie të ndërruar për gjithë shqiptarëve, ku gjithë shqiptarët do bëheshin me para gjithë pasur, por Partia Demokratike do të kishte, domethënë, atë funksionin të njëjtë parti socialiste, të ricikluar pra, të një partie që e cila do t'i shërbente oligarkëve, do t'i shërbente oligarkëve ndërkombëtar veçanërisht, natyrisht duke mos prekur ose oligarkinë kombëtare të lartë, si thuaj shqiptare, e cila është natyrisht e lidhur, është në sintoni, në koherencë me oligarkët ndërkombëtar. E mbyll videon këtu, mbarrim videon tjetër nesër. Videot janë pak të gjata. Ju falenderoj për ata që falenderoj ata që do të më ndjekin dhe natyrisht ju këshilloj që të ju sugjeroj, ju ftoj që të shpëndani videot dhe kush nuk është regjistruar të regjistrohet në kanalin YouTube nga Roma Vladimir Kosturi.